Prokuroria e posaçme e Kosovës tha të premtës është arrestuar Božidar Dejanović, kryetari i komunës së Klokotit, një komunë me shumicë serbe rreth 50 km në juglindjet të Prishtinës. Në një njoftim të prokurorisë thuhet se ai u arrestua në ndyshimin se ka kryer veprën penale, cenimi përcaktimit të lirë të votuesve në zgjedhjet parlamentare të 14 shkurtit në Kosovë. Ati është shqiptuar masa e arrestit prej 48 orësh, thuhet në njoftim, por pa u dhënë hollësi të tjera. Ky është arrestimi i tretë gjatë kësaj jave lidhur me pretendimet e ngritura nga parti e kandidat partish politike për keqpërdorim votash. Të mërkurën, Prokuroria e Posaçme e Kosovës tha se ka ndaluar dy persona në ndyshimet se kanë kryer veprën penale, keqpërdorimi i detyrës zyrtare gjatë zgjedhjeve dhe dhënia apo marrja rishfetit në lidhje me votimin. Ndalimi i tyre ndodhi një ditë pasi që ministrja në detyrë e punëve të jashtme të Kosovës, Meliza Radina Istubla, dha dorëheqje nga ky post, si dhe nga të gjitha funksionet në Aleancën për Armërinë e Kosovës, pas pretendimeve të ngritura rreth keqpërdorimeve të vota brenda radhëve të kësaj partie. Sot Gjykata e Lartë e Kosovës shpalli vendimin për refuzimin e ankesave të partive e kandidatëve të tyre që kryesisht lidhen me pretendimet për manipulim votash gjatë procesit të nëmrimit të tyre. Paneli zgjedhor për ankesash anuloi të hënën të gjitha votat për subjektet politike të komunitetit boshnjak që janë hedhur në komunat me shumicë serbe në Kosovë pas një ankese të partive të komuniteteve jo serbe, sipas të cilave Partia Boshnjake, Komuniteti i Bashkuar Adriana Hoxhiç dhe Partia Iniciative Rome kanë siguruar vende në parlament me ndihmën e listës serbe, partia kryesore serbeve të Kosovës e cila mbështetet nga Beogradi. Gjykata e lartë hodhi poshtë ankesën e zonjës Hoxhiç dhe ankeset e tjera, duke i hapur rrugë certifikimit të rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve, që duhet të pasohet me fillimin e ngritjes së institucioneve të reja. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të mbledhë të shtunën për certifikimin e tyre. Lëvizja vetëvendosje, e cila arriti një fitore të thellë në zgjedhjet e 14 shkurtit, ka ftuar për të hënën më 15 mars takime me parti tjera politike për të diskutuar formimin e institucioneve. Me 58 vende në parlamentin 120 vendesh, ajo nuk do të përballet me vështirësi për formimin e qeverisë për miratimin e së cilës duhet të paktën 60 vota, por zgjedhja e presidentit kërkon 2/3 të votave, përkatësisht 80 vota të deputetëve, që të paktën duhet të jenë të pranishëm në sallën e parlamentit gjatë votimit. Lëvizja vetëvendosje ka kandiduar zonën Vjosa Osmani për këtë post dhe ka nevojë për votat e partive tjera shqiptare që të kalojë. Dështimi për të zgjedhur presidentin e ri mund të çojë sërish në zgjedhje të parakoshme. Të premtën, Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Armërinë e Kosovës konfirmuan se do të marrin pjesë në takim, ndërsa Lidha Demokratike të ndjelë mban kuvendin e saj për të zgjedhur udhëheqjen e re të partisë pas dorëheqjes së kryetarit të saj Isa Mustafa dhe më pas do të vendosë rreth takimit të SHN-s. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.